Lëvizja bashkohë ka protestuar sot para objektit të qeverisë për lejimin e bartjes së shamive në përshkolla publike të Kosovës. Gjatë protestës, kjo lëvizje shpalosi edhe programin e saj ku paralajmëroi protesta në përqendra të tjera të Kosovës. Protesta përfundoi e qetë. Lëvizja Bashkohu ka protestuar sot para ndërtesës së qeverisë së Kosovës kundër ndalimit të bartjes së shamis në shkollat publike të vendit. Pas faljes së namazit të gjumaz, qindra besimtar musliman janë bashkuar protestës së Lëvizjes Bashkohu, të cilët janë deklaruar kundër diskriminimit në baza fetare, duke kërkuar që të mos mohohet e drejta e femrës muslimane për të shkolluar dhe arsimuar. Ne jemi këtu sepse jemi shqiptar, sepse kjo është atdheu jojnë. Shteti ynë, kombi ynë, kjo është feja jonë dhe është kultura jonë. Jemi këto për të mbrojtur dinjitetin, identitetin dhe drejtsinë. Jemi këto për të mbrojtur dinjitetin e femrës, për të mbrojtur drejtat dhe liritë fundamentale të njeriut që institucionet e shtetit tonë po na i mohojnë dhe shkelin. Në këtë protestë, kjo lëvizje shpalosi edhe manifestin dhe programin për protesta për javët në vijim, ku paralajmëroi protesta në përqendra të tjera të Kosovës. Protesta përfundoi e qetë dhe pa ndonjë incident. Kjo është hera e pesë që Lëvizja Bashkohu ka protestuar gjatë këtij viti.